Si tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, s'ka njeri që do të lëvizin nga vendi i tij në botën tjetër pa u pyetur për katër gjëra. Këto katër pyetjet janë tituj të kapitujve. Këto katër pyetje që janë përmend hadith janë tituj të kapitujve të provimit të ahiretit. Po faktikisht do të pyetesh për çdo detaj të këtyre katër fjalive, të këtyre katër titujve. Kush janë katër pyetjet që transmetohen në hadithin e Ibn Omerit radhiyallahu ta'ala anhu? Thot: La tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'al 'an arba. S'ka përkluajt njëri nga vendi i tij ditën e gjykimit pa u pyet për katër gjëra. An sababihi fi ma afna. Për rininë e tij si e ka djeg. Si ka ardh artikulimi për rinin. Për rininë e tij si e ka shuar, si e ka djeg. Më thonë, rinia është kulmi e asaj që njëri mund të ngrihet ose mund të apsoj. Për rinin e ti si e ka shuar, për jetën e ti si e ka kaluar, për pasurin e ti si e ka fituar dhe ku e ka shpenzuar, dhe për shnetin e ti se si e ka shfrytzuar. Pra nuk do të shpëtoj njëri nga këto pyetje. Mirë po këta janë titujt e kapitujve për pyetje, se do të pyetesh për çdo detaj. Lumë pra atë njëri që në çdo moment jetës e llogarit këtë gjë, e llogarit këtë gjë, edhe e mendon këtë gjë, edhe e çon në mend këtë takim me Zotin gjithësisë. E kush e çon në mend është i kujdesshëm. Kush hutohet e kap harresa, gafleti, e si pasoj, e mbyt, e huton, e verbon, e deh, knejsia e kësaj bote, epshet, që se të diquen kështu, tekat e kësaj bote, dhe e gjen njëri që një moment pa prit e pa kujtuar, si kur tishtë një i paditur zero në islam, bën veprime cilat nuk i bën asë njëri rëndomë, me shumë pak diturim mbi islamin. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon se dynjaja ka dehjen e vet. Kjo tregon se qejfet dhe tekat kanë dehjen e vet. Kjo tregon se njeriu është shumë shkurtpamës, i mungon largpamësia dhe i menon gjonat shumë afër vetes vet, nuk sheh me largpamësi. Dehet me kënaqësinë e momentit, edhe pse ja vun pasojën gjunahet gjithë jetën. A mo e de ai momenti, kënaqet me momentin. Si puna e njeriu i cili dehet dhe bën një punë shumë të keqe. Ai faktikisht momentin e dehjes ai është kënaq në atë moment. Ai ka përjetuar kënaqësi, ai adrenalina ka qenë në kulmin e saj, në momentin kur ai ka qenë i dehur dhe ka vrarë apo ka bërë një akt shumë të rëndë. Po kur ti dali dehja pasaj,